Qeveria e Kosovës ka siguruar qytetarët se nuk do të ketë krizë për miell së paku edhe 6 muaj e këtë siguri e kanë marrë nga mullistët në vend duke bërë thirrje që të mos bëhet panik në këtë drejtim. Ministrja e Tregtisë dhe Industrisë Rozeta Ajdari dhe ai i Financave Ekuran Murati kanë thënë se Kosova edhe vitin e kaluar, edhe si vjet, ka blerë maldra e naftë për rezervat shtetërore. Frika se luftimet në Ukrainë do të shkaktojnë krizë edhe në Kosovë ka bërë që qytetarët të krijojnë rezerva mielli në për shtëpitë e tyre. Por dy ministrat e financave Hekuran Murati e ministrja e tregtisë e industrisë Rozeta Hajdari nga objekti qeveritar thanë se nuk ka nevojë për panik, pasi në Kosovë nuk do të ketë krizë për miell deri në 6 muaj. E këtë garanci e kanë marrë nga shoqatat e mullistëve, por edhe kanë krijuar kanale jashtë vendit. Ata kanë treguar se edhe vitin e kaluar, edhe këtë vit kanë blerë mallra dhe naftë për nevojat rezerv. Ju sigurojmë pra që kemi një qëndrueshmëri mjaft të konsiderueshme me rezervën e grumit dhe mallrave dhe nuk ka as pak nevojë për panik. Gjithashtu për çështje sigurie si alternativ tjetër kemi gjetë edhe kanale jashtë vendit për pas mullistëve që i kemi në vend. Pra kemi vendet mike që sigurojnë Kosovën që do të furnizojnë me rezervat shtesë nëse ka nevojë në të ardhmen pas disa muajsh, nëse shprehet nevoja. Në mënyrë që të mos përfundojnë qytetarët me rezerva milli që pastaj duhet prapë t'i dërgojnë në furë për t'i këmbyë me bukë, dhe në anën tjetër të mos krijohet një presion i tillë asisoj që gjithë të vrapojnë në paraftet e supermarketeve të tentojnë blejnë mill duke mendu që nuk do të ketë furnizim, duam të sigurojmë gjithë qytetarë që nuk ka nevoj për një sjellet të tillë. Ditë më parë, qeveria ka ndarë 10 milion euro për rritjen e rezervës shtetërore. Ndërko, Ministri Murati u ka bërë thirrje medjave dhe qytetarve që të shtojnë vigjilensën e të mos bien pre e lajmeve të reme të dala nga burime të dyshimtarë.